përsa i takon strehimit banorëve. Kemi numri ka shkuar rreth 12.000 persona, cilët janë akomoduar në hotele, çadra, qendra sociale, palestra e tjerë. Përkatësisht kemi rreth 4.000 persona në hotele, numri ndryshon, po është 3.975 numri fundit mbrëm. Në palestra janë akoma 254 persona. Numri personave në çadra është rreth 6.500. Në qendra sociale 395. Në Kosovë 769 dhe akomodimet tjera janë 436. Përsa i takon dëmeve, në 26 shkolla me rreth 10.300 nxënës janë vlerësuar dëme të rënda. Nga këto 15 shkolla janë në Durrës, 2 në Lezhë dhe 9 në Tiranë. Nga objektet, në qarkun e Durrësit, 656 objekte janë inspektuar, numri është në rritje, nga cilat 242 janë të pabanueshme dhe 27 nga këto për të prishur. Në qarkun e Tiranës, janë të dëmtuara 525 pallate dhe 3.921 banesa përfshi, jo, plus dhe 146 biznese. Në qarkun e Lezhës, rreth 400 banesa rezultojnë të dëmtuara, 138 janë me dëme të mesme, 53 pallatet të dëmtuara rënd, 13 institucione me dëme të rënda dhe 3 nga këto 3 institucione me dëme të mesme. Puna do vazhdoj intensivisht dhe prioritetet mbeten akoma ato të ditës djeshme, pra përfundimin e vlerësimit të objekteve publike, kryesisht shkollave, çerdheve, kopsheve, garantimi i cilësisë së ujit pishëm, kryesisht në zonën e Thumanës, Bubqit, edhe në disa rezorte ku kemi strehuar njerëz, kontakti dhe prezenca tek familjet e viktimave, u mor vendimi për të strehuar dhe do ndiqet besoj sot përfundon për të gjithë familjet e prekur me viktima. Një rëndësi shumë të veçantë ka në këtë fazë intensifikimi i vlerësimit të dëmeve dhe shtimi i ekspertëve për verifikimin e gjendjes fizike të të gjithë objekteve të prekura nga tërmeti. Këtu kemi një intensitet të shtuar të ekspertëve qoftë vendor, qoftë ndërkombëtar. Çdo ditë po vinë grupe inxhinierësh dhe ekspertësh dhe ja tashohen grupeve që kanë dalë në terren për verifikimin e gjendjes fizike dhe përfitoj nga rasti të bëj thirrje të gjithë banorëve që asnjë banesë nuk do mbetet e pa verifikuar dhe ju lutëm duhet pak durim në mënyrë që të krefim të gjithë zonën pa bërë asnjë dallim. Prioritet tjetër është hartimi listës ndërtuesve të pallatit me dëme. Dhe këtu mund ju them që dje nga takimi që pati
parëmbrëm kryeministri me ndërtuesit e pallateve që janë dëmtuar për bashkinë e Durrësit. Dje kanë shprehur gatishmërinë 12 pronar që të investojnë në rikuperimin e dëmeve, në rindërtimin e atyre pallateve që nuk kanë marrë goditje në strukturë. Sot do vazhdojmë me proceduar të përshpejtuara për projektet dhe lejet për kace në mënyrë që të fillojmë me njëherë. Po përgatitet dhe duhet përgatitet sa më shpejt një udhëzim për bashkitë e prekura për trajtimin e bonusit të qiras, që është shumë e rëndësishme për periudhën tranzitore nga momenti i krizës, i shkaktimit të krizës deri në momentin kur të përfundoi akomodimi përfundimtar i personave të cilëve u dëmtuar banesat. Për sa i përket ndihmave mbrëm, kemi pasur ndihma që kanë ardhur nga Turqia, kryesisht tenda, po dhe madhra të tjerë, nga Kroacia, ku kanë qenë kryesisht kitet të ndihmës parë, nga Malizi, tenda dhe batanie, dhe vazhdojnë nga Kosova me ilaçe edhe një pjesë ushqime. Përse i përket platformës bashkëqeverisje, nga dje është vënë në dispozicion për gjithë shqetësimet e qytetarëve, dhe kemi një përpunim të përqëndruar të gjithë shqetësimeve që vinë nga të tre qarqet e vendit, dhe është një instrument mjaft efikas që i bëj thirrje ta përdorin të gjithë njerëzit për të shprehur çdo lloj kërkese apo pakënaqësie që mund të kenë në këtë periudhë emergjence. Puna me IKMT-n për prishjen e objekteve të cilat janë rrezik për gjithë ambientin ku ndodhen dhe kanë paralizuar funksionimin e jetës për gjithë ambientin rreth e qark, do të vazhdoj. Deri tani kemi shëmbur 20 objekte në bazë të gjithë procedurave, që nga aktet e konstatimit dhe përgatitjen e dosjeve procedurale nga policia gjyqësore për para ndërhyrjes shëmbjes me fiksimin e vendin gjarjes dhe marrjen e provave. Nga këto 20 janë 8 në Thuman dhe 12 në Durrës. Përsa i përket vizitave mjekësore në vendet apo në përqendrim aty ku janë përqendruar banorët e prekur nga tërmeti, janë kryer rreth 6200 vizita mjekësore. Dhe qendrat shëndetësore funksionojnë 24 orë në 7 ditë, të ngritura pranë këtyre qendrave. Nga Bashkia Tiranës, dje morëm lajmin që Këshilli Bashkiak ka miratuar bonusin e qiras për një vit për 1082 familje të prekura. Bashkia Tiranës është ndoshta pak rasti mirë, do shohim dhe po shohim gjatë ditës sot me mundësim për bashkitë të tjera që nuk kanë një fond banese në dispozicion të kësaj përmase. Kryi do vazhdojmë me trajtimin që kemi deri tani për qarkun e Lezhës dhe qarkun e Durrësit. Donacionet janë gjithmonë në rritje, por kjo është një çështje që besoj se do komunikohet në një moment tjetër, sepse është shumë dinamike situata. Faleminderit, zonë kryeministre. Faleminderit, ministre.